Skuadra jonë përfaqësuese e futbollit e suksesshme gjatë vitit të kaluar, tashmë po përgatitet për ndeshjet e rëndësishme që e presin gjatë muajit mars për eliminatoret e kampionatit botëror. Më 24 mars në Leverkusen do të ndeshet me Gjermaninë dhe 3 ditë më vonë në Tiranë me përfaqësuesen e Anglisë. Trajneri i shquar Zhega ka bërë gati planet e përballimit ndaj këtyre dy super skuadrave, duke pritur që më 28 shkurt të zhvillojë një takim miqësor me Estoninë. Dhe për të gjitha këto ai flet sot në mikrofonin ton. Nga këto vende të cilët ne kemi kërkuar të luajmë vetëm Estonia na është përgjigjësh pozitivisht dhe shumë e mundshme që ne të realizojmë një ndeshje miqësore me Estoninë. Sigurisht është një skuadër relativisht e mirë në eliminatoret për kampionatin botëror. Ajo sot ka gërmulluar 6 pikë në një grup shumë të fortë, midis tyre është edhe Holanda dhe Portugalia.